Ora 22. Po dëgjoni lajmet e mbrëmjes në RTK Radio. Në vazhdim, titujt kryesor. Zhbllokohet ngër që fillon votimi i marrëveshjeve ndërkombëtare në Kuvend. Presidenti Osmani në Tiranë vlerëson kontributin e diasporës në kohën e luftës në Kosovë. Gjykata speciale u apezullon vizitat Thaçit, Veselit dhe Selimit. Moti sot i Vranës, temperatura 9 gradë Celsius. Nesër pritet ngritje lehtë e temperaturave. Të nderuar dëgjues, përshëndetje dhe mirë se vini në edicionin e lajmeve të mbrëmjes në programin e parë të Radio Kosovës. Me ju në vazhdim un Albana Bajrami, operator në transmetim Gazmen Sediu, redaktor i edicionit Shaip Mustafa. Kuvendi i Kosovës ka miratuar marrëveshjet ndërkombëtare të cilat kishin mbetur në agjendën e legjislativit për muaj me radhë. Pro marrëveshjeve kanë votuar LDK e AK, përderisa PDK nuk mori pjesë në votim, pasi sipas tyre Kosova është ende në masa ndëshkuese nga Bashkimi Evropian. Marrëveshja mes të Kosovës dhe Danimarkës për lëshimin e burgut me qira kaloi për sqarim në seancat e radhës. Majlinda Doda. Kuvendi i Kosovës ka miratuar marrëveshjet ndërkombëtare që kishin mbetur pezull nga opozita për një kohë të gjatë, përfshir atë për investime për projektin rehabilitimi linjës hekurudhore 10B, atë për projektin zhvillimi sektorit të energjisë për përmirësimin e rrjetit të transmetimit, atë për ndërtim dhe zhvillim për projektin ngrohtoria solare Prishtinës e të tjerë. Ndërkohë debat është zhvilluar lidhur me marrëveshjen në mes të Kosovës dhe Danimarkës, lidhur me burgun me qira në Kosovë. Në sqarimin e saj, ministri i drejtësisë Albulina Haxhiu kërkoi nga deputetët që kjo marrëveshje të mos dështojë. Tani për tani, secila procedur është sipas ligjit për marrëveshjet ndërkombëtare. Nuk duke pasur parasysh nevojën që kemi që mbretëria e Danimarkës të na mbështesë në procese të cilat janë shumë të rëndësishme. Kosova ka dhënë zotim edhe përmes takimeve që kemi pasur të përbashkëta që të votohet kjo marrëveshje. Unë mendoj që nuk do t'i bëni nder Kosovës. Nëse vendosni në një pozicion të pafavorshëm, ata na kanë besuar, ne kemi thënë po. Kryetari i grupit parlamentar të LDK-s Arbengashi përmendi arsye pse nuk do ta votojnë këtë marrëveshje. Ministri na citi në një terren tjetër, te ligjshmëria marrëveshjes. Pastaj ne kemi pasur gjithmonë dilemat e përmbajtjes. Për shembull, Antun Çuni ka çështje, nëse gjatë saj përplasje lëndohen zyrtar sistemit korrektus Kosovës, cilat ligje vlejnë. Nëse familjarët e personave që vinë kryjnë vepra penale, cilat ligje vlejnë edhe ku japin përgjegjësi. Por nëse ministria e konteston që në gjenezë këtë marrëveshje, atëherë ne nuk mundemi dhënë përkrahje. Ndërsa Blerta Deliu Kodra nga PDK tha se Danimarka ka dështuar të lidh marrëveshjen e njëjtë me shtetet e tjera. Po flasim për njerëz të cilët janë të dënuar e që mbretëria daneze do t'i vendosë në Kosovë. Është vendosur Kosova për shkak të standardit të lartë të trajtimit të burgosurve brenda burgjeve të Kosovës. Kjo nuk është përgjigja e cila na është dhënë. Përderisa është e vërtetë që marrëveshja është refuzuar nga një pjesë e shteteve me të cilat mbretëria daneze ka provuar që të negociojë marrëveshjen e njëjtë. Pas shumë debatesh, kjo pikë është shtyrë për diskutim dhe rishikim në seancat e ardhshme. Ndryshe gjatë ditës, Kuvendi ka diskutuar për zhvillimet e fundit në Kosovë, përfshir këtu djegjen e Institutit të Mjekësisë Ligjore. Për këtë opozita kërkoi nga qeveria që të di për dëmet e shkaktuara dhe paralajmërojë edhe themelimin e një komisioni i hetimor për të zbardhur rastin. Për këtë kanë marrë mbështetje edhe nga ministri i drejtësisë Albulena Haxhiu. Kuvendi i Kosovës ka ndërprerë vazhdimin e seancës pas dite pas pauzës, pasi nuk pati kuorum për miratimin edhe të tri marrëveshjeve të tjera ndërkombëtare. Kryetari i Kuvendit Glauko Njufca mbylli punimet e seancës derisa shtyu debatin për raportin e progresit për Kosovën. Gjykata speciale ka marrë vendim që të akuzuarve Hashim Thaçi, Kadri Veseli e Recep Selimi u pezullon përkohësisht çdo komunikim, thuhet në vendimin e publikuar sot. Kjo u vendos pas kërkesës së zyrës së prokurorit të specializuar që tha se të akuzuarit kanë shkelur urdhrat e trupit gjykues, duke zbuluar identitetin e dëshmitarëve të mbrojtur dhe shpërndarjen e përmbajtjes së dëshmisë konfidenciale. Trupi gjykues në rastin e tre ishkrerve të UÇK-s Hashim Thaçi, Kadri Veseli, Recep Selimi ka vendosur masa të përkohshme duke kufizuar komunikimin dhe vizitat për ta. Kjo ishte kërkesë e zyrës së prokurorit të specializuar që pretendon se të akuzuarit kanë shkelur urdhrat e trupit gjykues, duke zbuluar identitetin e dëshmitarëve të mbrojtur dhe shpërndarjen e përmbajtjes së dëshmisë konfidenciale për personat që i vizitojnë në qendrën e paraburgimit. Hetimet e prokurorisë së specializuar sipas njoftimit kanë zbuluar përpjekje të mëtejshme për të penguar procedurat nga të
akuzuarit, pasi pretendohet se kanë biseduar me vizitor duke i udhëzuar ata të bisedojnë me dëshmitarët potencial dhe t'ju tregojnë atyre çka të flasin. Bazuar në transkriptet nga përgjimet, të tre të akuzuarit kanë shfrytzuar vizitat që u janë lejuar në qendrën e paraburgimit në Hag për të quar mesazhe të dëshmitarët dhe familjarët e tyre, mes të cilave edhe për ta prezantuar Adem Demaçin si njeriun kryesor të UÇK-s. Bashkë me kërkesën për pezullimin e vizitave për ta, prokuroria ka publikuar edhe transkripte që sipas saj janë nga bisedat me të tjerët që kanë realizuar Thaçi, Veseli e Selimi. Në bazë të autorizimit gjyqësor nga gjyqtari vetëm, PSP-ja ka regjistruar në mënyrë të fshehtë vizitat e tre të akuzuarve në qendrën e paraburgimit, thuhet në dosjen e prokurorisë. Prokuroria ka kërkuar që Thaçi, Veseli e Selimi të mund të komunikojnë vetëm me anëtarë të ngushtë të familjeve të tyre dhe të gjitha këto komunikime të monitorohen nga dikush që e flet gjuhën shqipe dhe që të mos kenë vizitor të përbashkët. Kufizimet do të jenë në fuqi përkohësisht deri në momentin kur trupi gjykuës të lëshojë vendimin e plot në lidhje me themelsinë e kërkesës së ZPS-s, thuhet në njoftimin e dhomave të specializuara. Në dhomat e specializuara të Kosovës në Hag ka vazhduar gjykimi ndaj ish-pjestarit të UÇK-s Pjetër Shala. Dëshmine ka përfunduar dëshmitarja Safete Hadërgjonaj, e cila tha se akuzat e ngritura ndaj pjestarve të UÇK-s janë të motivuara nga Serbia dhe mesajesa nga shërbimi sekret serb. Ministria e punëve të jashtme dhe diasporës Donika Gorvala do të pres nesër në Kosovë ministren e punëve të jashtme çështjeve evropiane të Belgjikës Hadia Hlabiv. Të dy homologët do të zhvillojnë një takim dypalësh në Prishtinë, ndërsa më pas do të mbajnë një konferencë të përbashkët për media. Zëvendës kryeministri i parë Besnik Bislimi ka udhëtuar për në Bruksel. Me ftesë nga drejtori i përgjithshëm për fqinjësi dhe negociatat e zgjerimit të BE-s, Gertjan Kupman, ai do të udhëhesh delegacionin nga Republika e Kosovës në një takim të përbashkët ku do të diskutohet mbi planin për rritje. Delegacioni i Kosovës përbëhet edhe nga ministri i Financave, Punës dhe Transfereve Kuran Murati, ministri i Ekonomisë Artan Erizvanolli dhe ministri i Mjedisit, Planifikimit Hapësinor dhe Infrastrukturës Liburn Aliu. Televizia Vetëvendosje vlerëson se Serbia nuk është e interesuar për normalizim sepse nuk e duron barazinë me Republikën e Kosovës. Në një video të publikuar nga partia në pushtet, thuhet se në të gjitha takimet në Bruksel dhe Ohër, Serbia gojarisht deklaroi se pajtohet me marrëveshjen, por ikën nga nënshkrimi dhe se nuk do marrëveshje. Të gjitha materialet dhe intervistat ekskluzive tani gjeni në kanalin zyrtar në YouTube, RTK Radio. Samiti i tretë diasporës në Tiranë bëri bashkë bashkëdhetar nga e gjithë bota farist ekspert, mosimdhënës e intelektual të shumt. Kjo ngjarje organizuar nga qeveria e Shqipërisë nxori në dritë edhe një herë kontributin e morgatës shqiptare dhe nevojën për një koordinim më të mirë me vendet tona. Holsi nga Tirana sjell hyr te jeci. Samiti i tretë i diasporës u mbajt në prag të shënimit të 111 vjetorit të pavarësisë së Shqipërisë. Bartës të institucioneve të Shqipërisë e të Kosovës dhe përfaqësues politik të shqiptarëve në vendet e tjera theksuan përkushtimin e tyre për të mbajtur lidhje të forta dhe shumë dimensionale me mërgatën shqiptare. Prezidenti i Shqipërisë Bajram Begaj tha në seancën e sotme plenare se diaspora shqiptare ka shtrirë Shqipërinë në gjithë vendet e botës. Prandaj tha ai, Shqipëria duhet të jetë e hapur për të gjithë ata që kanë dhënë kontributet për vendin. Shqipëria nuk e ka luksin ta neglizhojë diasporën. Nuk duhet ta shohim atë si pjesë të shkëputur, por si zgjatim të natyrshëm të kulturës dhe identitetit tonë. Historia na mëson se vendi ynë vetëm ka përfituar nga bitë e saj jashtë. Prezidentja e Kosovës Vjosa Osmani, duke folur në këtë samit, tha se mërgata shqiptare është simboli i qëndrueshmërisë, i forcës e palëkundur të popullit ton. Kontributi mërgatës shqiptare në zhvillimin e Adveut është i pamatshëm. Ata nuk janë vetëm qytetarë që jetojnë në dhjetë të huaj, por përbëjnë potencial të rëndësishëm për transformimin e shteteve tona nëpërmjet përvojës dhe ekspertizës së tyre. Në këtë samit folën edhe përfaqësues politik të Maqedonisë së Veriut, të Malit të Zi, të Preshevës e Mëxhër, kryetari i komunës së Preshevës Shqiprim Arifi tha se qytetarët e Preshevës po përballen me një front të përditshëm të një lufte të heshtur dhe i kërkoi si urgjencë që Shqipëria dhe Kosova të kthejnë kokën nga ta. Në fund të samitit Edi Rama tha se së bashku çdo gjë do të bëhet e mundur, ai përmendi emra të suksesshëm në diasporë të cilët kanë arritur individualisht, duke thënë se shqiptarët
mund të arrin shumë edhe duke vepruar së bashku. Ndërveprimi me diasporën është rruga për fuqizuar përpjekjen e përbashkët dhe për të fuqizuar besimin se së bashku ne mund të arrin të qojmë Shqiprinë dhe të ngrem shqiptarët aty ku nuk kanë qenë kurrë ne. Në kuadër të samitit të tretë të diasporës u zhvilluan edhe disa panele pune në të cilat janë diskutuar çështjet që preokupojnë mergëmtarët shqiptar, por edhe vetë vendet tona. Agjencia Shtetërore e Arkivave të Kosovës në kuadër të bashkëpunimit me Drejtorinë e Përgjithshme të Arkivave të Shqipërisë e kanë hapur ekspozitën Një Komb, Një ABC në vigjilje të festës së 28 nëntorit. Bislim Bislipi, drejtori Agjencisë Shtetërore të Arkivave të Kosovës, tha se përmes punës së profesionistëve arkivorë në këtë ekspozitë shfaqen foto dhe dokumente të punës së Kongresit të Manastirit. Mbi 1500 raste të dhunës në familje janë shënuar për 6 muaj, gjersa lëndët e dhunës në familje po trajtohen me prioritet të lartë. Kështu u shpreh kryesuesi i Këshillit Gjyqësor Albert Zogaj gjatë raportimit në Komisionin Hetimor Parlamentar në lidhje me rastet e dhunës seksuale dhe dhunës në familje. Kryetari bordit të RTK-së Besnik Boletini bashkë me antarin e bordit të Driton Hetemi kanë pritur në takim një delegacion nga Agjencia Japoneze për Bashkëpunim Ndërkombëtar JICA. Sipas komunikatës së bordit të RTK-së, në këtë takim u diskutua për bashkëpunimin e deritanishëm me ICA-n, punën dhe progresin e bërë në RTK, por edhe për sfidat me të cilat vazhdon të përballet transmetuesi publik, siç janë çështja e pronës dhe financimit të qëndrueshëm. Sot janë bërë 23 vjet nga vrasja e politikanit dhe publicistit Gjemail Mustafa. Kryetari LDK-s Lumir Abdigjiku me bashkëpunëtor kanë bërë homazhe pranë varrit të Mustafës, ndërsa e vlerësoi atë si ikon televizjes politike të viteve 90-ta. Ndërkohë presidentja e vendit Vjosa Osmani ka kujtuar Gjemail Mustafën, duke shkruar se ai ishte një bartës i së vërtetës dhe vuri gjithë potencialin e tij intelektual në shërbim të luftës për liri e pavarësi. Ajo theksoi se vrasja e tij i kujton sfidat e ashpra me të cilat u përball shoqëria jonë atkohë. Edhe seanca e sot me Kuvendit të Kosovës ka nisur me 1 minutë heshtje në nderim të jetës dhe veprës së Gjemail Mustafës. 12 nxënës dhe 2 shofer të automjeteve kanë mbetur të lënduar si i pasojë një aksidenti që ka ndodhur sot në magistralën Pej Mitrovic, saktësisht në fshatin Gurakoc. Rastin e ka konfirmuar zëdhënësi policisë për rajonin e Pejës Fadil Gashi. Sipas Gashit, në këtë aksident kanë qenë të përfshira një vetur dhe një kombibus me nxënës. Sipas Gashit, të lënduarit kanë pranuar trajtim mjekësor, ku të gjithë më pas janë liruar, përveç një nxënësi i cili po vazhdon të trajtohet në spital. Lajme nga bota. Katari tha se armpushimi në luftën mes Izraelit dhe Hamasit do të nisë në orën 7 të mëngjesit të së premtës. Zëdhënësi Ministrisë e Jashtme të Katarit Majed Al Ansari në një konferencë për media tha se ndihma për në rripin e Gazës do të nisë të dërgohet sa më shpejt që të jetë mundur. Marrëveshja me ndërmjetësimin e Katarit parashë lirimin e 50 pengjeve gra dhe fëmijë që u zonë rob nga Hamasi. Parashikimi i motit. Në vendin tonë sot mbajti mot i vranët, temperatura maksimale ditës arriti deri në 9 gradë Celsius, edhe për nesër meteorologët parashikojnë mot të vranët, por me një ngritje të lehtë të temperaturave deri në 13 gradë Celsius. Të nderuar dëgjues, këto ishin të gjitha materialet e përgatitura për këtë edicion. Lajmesh, ju faleminderit për vëmendjen.